do të kishte një zonë, një bastion tonin, që të pakten ne delim fitues. Dhe ai na gënjente me këtë pjesë. Pra kanë bën një vijë edhe aq të trash në anën logjike të gjës, sepse po të kishin zgjedh 10, 15, 20, 30, po, ku diun. Rrethinat po të vijnë që ose bastionet e veta të kishin thellu, a edhe edhe mund të hatë si logjik. Siç rasti i kutisë së Rogozhinës, kutisë Burgu. Po, kutisë Burgu që e fitoi me Burgos, që Burgosit janë antipod gjithmonë i atij, sepse si do votoj atë që ka Burgos me drejtë apo pa drejtë, ai ka një reaksion aciditet ndaj tij. Në rastin ai që kanë aq lumtur sa ka futur Burg dhe e votojnë. Vetëm votim nuk ka qenë në Kamës. Përveç gjitha këtyre anomalive, përveç blerjes votës, përveç asfalt elektoral, përveç atë çfarë kanë bërë atë ditë, absolutisht aty ka një anomali statistikore të pajustifikueshme në asnjë logjikë politike. Në asnjë palëzgjedhje nuk mund të ndodh, edhe sikur unë kisha kryer vepra të rënda penale, sikur Kamza mua dhe njerëzit e mi ti refuzonte masivisht, ajo nuk mund të ndodhte që të bëjë një përmbysje e tillë për një vit nga 10.000 vota minus, Rakip Suli sot dilte me 22.000 vota plus. Ka denancime të tjera që thotë unë shtypa Arjan Hoxhën dhe ndoli Rakip Suli. Ka rase të tjera. Po, njëta, jam, i kam edhe mesajet shkruajtura. Kam rase të tjera që thotë eftova operatorin dhe i thotë moshe vjetër, dhe i thashu du të votoj Arjanin dhe shtypa Rakipin. Ajo. Dhe i thotë, po pse për e këte? Po janë se s'ka gjesë, se një votë është. Me qindra raste, 50% e votuesve në qendra votimi, shumë mice në qendra votimi, 50% e votuesve janë me shoqërim. Shoqëruar nga aktivisti, patronazhisti, punonjësi administratës publike, në nënkryetarja bashkisë, të administratës, unë kam shkuar dhe i kam denancuar me, kam marrë edhe mediat, kam marrë edhe shefin e komisionit.